Lësojmë një skaqje më, Odonika. Jepja, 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 skaqje, së është e bukur. Ti e ke fajin. Ti e ke fajin. Më shumë, më shumë, më shumë, më shumë. Laura, afro ndimoje pak. E kupton? Ti e ke fajin. Kjo buksu si dhe përfundimisht e qesura është infektuese, do me thënë. Në këto momente, po shikoj që gjithë po shkrien duke qesur, po mami Aurorës duhet më shpjegoj pak se pse u që dorë nga ky roli mami Aurorës. Nuk të la bashkësortja. Si, si. Drejt nuk desha të heq dorë, por shkova shumë herë para pasqyrës. Dhe po si e veten. Dhe ku shifja veten. Nuk i pëlqen. Duhet të pastaj më vonë, duhet t'ja shpjegoja pak se du të merë të vesh ke audicionet. Pa. Dhe i them që unë duhet marë pjesë me vajzën, që vajzat fitoj pik më shumë që ti prisja menjen të ta bëja. Pa. Mirë po tha, do t'a bësh, po. Do shkojmë të bëjmë divorcin, pas taj t'a bësh. Po pse mi për një qesure? Tani, do me thënë, ankesa nuk qes bukur. E tha me shaka, ja tha me shaka, po ja tha me të vërtet tani. Jo, jo, me, me shaka. Me shaka besoj. Shaka gjysë e vërtet. Gjysë ma të vërtet, shaka ja. Dhe gjo, tani që të pan klip, konsideroj vetën të ndarë. Me siguri kontrolo kërkesë, kam më s'ka vaktur në gjithë. I kam thënë edhe audicionit, kur kemi filluar, kontratën që kemi firmosur, ndoshta në fund, do të ndajemi bashkë.